dhe ndërsa teorikë. Pyet. Tashmë jemi në një panel tjetër, kemi të ftuar edhe Redi Muçaj, nga është tregtar monopatinash, po i quajnë veten biznesmen. Dhe u kuptua që sot do të flasim për monopatinat. Monopatinat, kush nuk e di, janë këto, që Redi të shpjegoj më mirë se unë. Janë këto si monopate. Janë këto si. E kuptuam, po. Monopatinat elektrike janë mjedhet më të reja të lëvizjes urbane që ka ndihmuar shumë të rinj, por jo vetëm, edhe njerëz në moshën e kelit, mund të themi. Që në barë. Unë isha tek ato vjetrit rreth. Jo, në moshën e mesme. Pasim që të mbarojnë çdo punë të mundshme gjatë ditës, por edhe të lehtësojnë në një farë mënyrë shpenzimet e tyre dhe të kenë komoditetin që të shkojnë në çdo lloj vendi, pasi përgjithsisht monopatinat elektrike ofrojnë mjaftueshëm kilometra sa të mbarosh gjithë punët e ditës. Për momentin në Tiranë është vetëm një trend apo ka filluar ta përdorin edhe për transport? Domethënë vin vetëm për qef? Jo, si fillim monopatina elektrike ka rreth 2 vjet e gjysmë që është futur në tregun shqiptar, me brende të ndryshme, ku kryesojnë disa që janë më të mirat, faktikisht kanë ardhur nga e gjithë Europa dhe kualitetet goxha zyrtare. Por tani është kthyer jo vetëm në një trend, por edhe në një farë zgjidhje për njerëzit që të mbarojnë ato që ka nevojë. Tani taksirat do kemi dhe korsi monopatinash? Nuk besoj. Mendoj që nëse do perfeksiononim më tepër korsitë e biçikletave do ishim në rregull. Tani janë detyruar që ti ndajnë. Sepse është pak a shumë e njëjta gjë, 2 goma me 2 goma. Dy rrota. Në fakt, unë kam filluar të shoh goxha për Tiranë, njerëzit që i përdorin moshat e vjetra padyshim, domethënë me trim. Romina Titi. Unë e pata të vështirë ta mësoja, bëra një provë të vogël dhe e kisha të pamundur. E kisha me shumë frikë. Tani nuk e di si me sa frikë do i kem të vjetrit. Ka mungesë dedikimi këtu. Ashtu. Çështje vende. Unë kam përshtypjen se njëri që di të japi biçikletës nuk e ka të vështirë. Jo, di të japi biçikletës. Jo vetëm, edhe njëri që nuk di të japi biçikletës ka komoditetin që ta filloj ta mësoj me një këmbë tok. Pra nuk është si biçikleta që duhet patjetër. Nuk dukesh si llosh, do të përkesh gjithë këtë dhe ti japësh këmbës derisa ta mësosh. Jo, nuk besoj që duhesh. Nuk besoj, normal, ti e biznesmen e thejtë. Përveç kësaj. Me gjithë le të shohim se që ndodhë në rrugët e Tiranës. Ne, po, kemi gjeruar një djalë që e përdor Ilir Shabën, ai e përdor për transport përditshëm, jo vetëm për shef, dhe e përdor dhe për punët e veta, por e bënte me shumë pasion, pjesën që do merrte patinën, ishte free në rrugë, freestyle. E ndjekim këto momente. Ilir Shabë, përveç violonçelit e të fejuarës, tashmë ka një dashuri të re, monopatinën. Çdo ditë ai rrëmbel dyrotakun elektrik dhe niset për të kryer punët e përditshme. Një rutinë imja është shumë argëtuese, rradhpar, shumë ekonomike, pak e rrezikshme me këto rrugët e Tiranës edhe me trafikun e rënduar, por mund të them që është më mirë se sa me makina apo me motor, shumë herë më mirë. Me skuterin zgjidh shumë punë vogla, si për shembull takimet që kam me klientët e mi, gjithë to punët burokratike në për bankë, në postë, apo ku diun, ose edhe kur takoj miqtë e mi që ulemi në kafene, ose kur nuk dua të bëj me djers, kur jam përtushëm. Këto lloje të reja monopatinash janë relativisht të kushtueshme, ku çmimi mesatar është rreth 500 €, por ato nuk kanë asnjë shpenzim tjetër. Pastaj për pjesën ekonomike është e padiskutueshme që duket sikur pesën këmbë, jo sikur po shpenzon. Monopatinat elektrike po gjejnë përdorim gjithnjë dhe më shumë nga vajzat, por krahasuar me djemt, numri i tyre është ende i vogël. Skuteri në fakt është opsion shumë i mirë edhe për femrat. Për femrat që janë më pak shkatha se sa meshkujt, e kam bërë për të fejuarin. Gjithashtu që edhe ajo ta përdori, edhe që të ketë një opsion shumë më komod edhe ekologjik, edhe ekonomik. për të lëvizur bashkë me mua, kur unë jam me bicikletë për shembull. Ndërkohë ti skuterin në theshje ja ke bërë dhuratë fejuarës. Tani e përdor edhe ti. A ju ndon ndonjëherë që të ziheni se kush do të marr bicikletën dhe kush skuter? Jo, jo. Unë jam shumë liberal nga ky aspekt edhe unë biles mua më bëhet qefi kur ajo ndihet e kënaqur me skuterin. Edhe më vjen pak inat që nuk merr më iniciativë që të hyj bicikletës. Ndërkohë në kryeqytet, trendi i përdorimit të monopatinave elektrike është gjithmonë në rritje. Besoj se shumë njerëz për shumë pak vite do fillojnë që t'i përdorin shumë më shumë se sa ç'po i shohim tani që duket sikur wow, shikoj me këtë duket si çuditshëm, tani po më vonë do duket më. Nëse do dohet dia se si e përdor monopatin në me gjithë violonçel aty e ka se i jo e ban violonçelin në shtëpi domethënë nëse Redi jam kurioze monopatin si e parkon në kuptimin përveç se lë aty i vënë ndonjë nga ato si bicikleta apo jo ka monopatina të pakën ato që un fus në treg janë gjitha me opsionin e aplikacionit që i mbyll nga aplikacioni dhe nuk mund ta marrësh atë. Po në krah mund ta marrë edhe ne, nëse dikush është dikuar ta vjedhi, po. Ai mund ta marrë krah, po nuk e aktivizon dot. Nuk e aktivizon dot dhe ke çështje pasuordi, nivele sigurie. Po mund ta marrësh pastaj? Unë nuk marr monopatina për pjesë. Unë shes pjesë, po nuk i marr. Jo, aha, okay. Po pra ai që e vjedh, logjikisht do e shesë dikush që i duhet për pjesë, unë nuk marr. Në gjithë botën çdo objekt vidhet. Si bicikletat, monopatinat. Unë bicikletat i kam provuar dhe dita nga zbicikletat. I kam vërtetuar. E keni parë një performancë time, një gjyrë shumë të shkurtër. Po monopatin dita nga s'është. Monopatin mund ta provoj për herë të parë. Në këtë pjesë të fundit të emisionit mund ta mbyllim me kaq lavdi. Po patjetër. Jo, atëre të lutem vetëm hiq takat sepse është Jo, do bjerë. Po kjo shillimi. Ndërkohë që si bora bëhet gati, ti Redi do na thuash çfarë mestatari këtyre. Unë do ta ngas me një këmbë në tokë. Ti ngjitet si duhet. Jo, me një këmbë në tokë se ndryshe. Ti që taka ca kohë ishe ulur, po do të ngjesh këmbalecin. Kjo, këmbaleci si e bicikletës, ë? Bukur. Ta kthej çik teu. Një sekond tash. Këtë e nis me të martën apo me djatën, si e ka këmbën e mbar? Si ta kesh për barë? Vetëm te pjesa plastike mbrapa. E po unë se kuptoj, si e kam pa e provuar. Ah, mirë. Jepi, si po? Po. Le të shikojmë një sken. Tararara. Po bën me hile se nuk e kanë ndezur. E na duhen kamerat, prapë. Ajo që ka bëm re është si po që këmbën e paske goxha të madhe. E kam këmbën 39-ta. Nuk e qenë vogël, ke ndërë goxha gjatë zbathur në për... E, nuk jemi nga Afrika. Deri sa kilometra mund të bësh me monopatina? Mund të temi që e mësova. Monopatina që janë për fëmijë dhe... Që ka shumë e kërshme. Fillojnë nga 15 kilometra, pra autonomia që mund të zgjasë. Pastaj për të rritur janë nga 30 deri në 45 kilometra që janë super mjaftueshëm për në Tiranë. Robi nisi të pyeste faktikisht për punën e çmimeve, do jam shumë kurioz të di sa është një mesatare çmimeve të tyre. Një mesatare çmimeve të tyre është 250 deri në 280 euro. Oh, po ka shumë. Justifikuar nëse i hym me lans me letër zgjat llogaritme. Pastaj ka monopatina për shkakun rastin konkret, kjo është Xiaomi Pro 2 dhe ka çmimin për momentin ndër më të lartin në treg. Po ashtu edhe kualitetin dhe cilësin. Pra del në një çmim tek 500 euro. Llogaritur me një mjet tjetër që do të merre për të zgjidhur të njëjtën punë, është gjys për gjys, siç po. Unë kam parë që ka shumë nëpër Tiranë, kanë filluar shumë, kanë përqafuar këtë metodologjinë jo juve, të rinj, dua. Edhe neve. Edhe neve. Faktikisht ka më tepër djem. Ju e vajzat jeni pak frikacake. O zot. Përveç rastit të Rominës, si hoqë takat, po pra. Rominës, si borës. Si borës, po se Romina dhe si borës. Po dërgojnë ndjes. Thuhet që njerëzit që ngatrojnë emrin janë shumë të tërhequr nga personazhi dhe atë të bëjnë kastile. Me atë që ngatrojnë emrin. Thuhet sepse është gabim në ndërgjegje. Gjohem që u njoftët në një rast. Atëherë, ky është një trend që do zhvillohet. Domethënë ti mbas 2-3 vjetësh do jesh goxha më i zhvilluar si biznes, dhe me siguri nuk do pranosh që të vish në studio, por dhe ne nuk do pranojmë që ti të vish pa na bërë reklam. Kështu që do të diskutojmë për buxhetet e marketingut pak më vonë. Po pra. Kjo është ideja. Po, ky është një mjet shumë praktik. Domethënë në Tiranë që është një qytet i sheshtë mund të përdoret. Por gjithsesi mjet dembelesh për ta, se nuk është se ti bën ndonjë jo gjithmonë, për shembull në rastin kur të la bateria, e ka mundësinë që ti japësh me kam. Kështu që nuk do dalësh dhe nuk ndodh shpesh, sepse ti vetëm të mos e shikosh fare ekranin që bateria, pra ai të lajmëron gjatë gjithë kohës se bateria është duke mbaruar. Nëse ti do të bësh teste se sa zgjat me një bateri të mbaruar, atëherë filloj jepi kam. Nxito të japësh kam. Dhe për sa kohë karikohet? 4 deri në 5 orë. Në prizën e shtëpisë apo? Po, në prizën e shtëpisë, në çdo lloj prize. Domethënë nuk është se do i zësh vendin taksis për ta. Jo, nuk do i zësh vendin taksis, është me voltazh të ulët edhe çdo gjë në rregull. Karikot në çdo vend. Në kushtet fluturon saati energjisë elektrike, e llogaritur harxhon tek 10 lekë të reja në një karikim. 10 lekë të vogël. Domethënë është një gjë. Sa herë në ditë karikohet? Një herë në ditë, besoj që ato kilometra 30 apo 45 kilometra që si telefoni me. Një monopatinë ofron, besoj që janë të bollshme gjatë ditës në Tiranë. Për shembull, unë që e përdor vet, një karikim në ditë mjafton. Sa shitje mund të bësh në ditë për shembull? E këto nuk tregohen. E tregohen. Unë kam të patën 4 deri në 5 shitje në ditë, s'ka problem, jam i rregull. 4 deri në 5 shitje në ditë, tek monopatinat, plus e kam dhe produktet tjera të motorave elektrik, edhe ato kanë një rendiment goxhat mirë. Shef tendencë të rritje për shembull? Po, shoh tendencë shumë në rritje, këtë e shikoj tek pjesa e serviseve faktikisht, sepse jo të gjitha monopatinat i shes unë, po shoh që shumë servise, pasi do ka 2 vjetë e gjysë janë futur në treg dhe disa prej tyre janë bërë për ndërim gomash apo ku e di. Kjo është çështja më problematike te monopatinat në vendin tonë. Për çështjen e rrugëve, problematikat që kanë rrugët, korsitë e biçikletave. Do fillojnë të ankohen tani dhe pedaluesit edhe shoferët. Jo, e kemi gjetur zgjidhjen te gomat solide. Pra, si shofer. Jo, nuk ankohen për rrugët e biçikletave sepse them ato duhen bërë patjetër, po gjej një mënyrë që mos shkurtosh dhe të ngushtosh rrugët e tjera, sepse rrit trafikun dhe atyre që ti mendon se i ke ndihmuar, që janë biciklistët ose ata i përdorin monopatinat, u rrit rrezikun për aksidente. Domthonë kjo është e gjitha. Pra, Tirana ka nevojë për rrugë bicikletash, por me një projekt jo kështu që vëjmë dy viza. Ky është gjithmonë. Kjo është ankesa ime dhe për këtë nuk jam i vetëm. Po, një nga shkaqet që njerëzit vinë dhe blejnë monopatina, sidomos njerëzit në pozicione zyrtare që duhet punojnë në për institucione, këta e kanë parim te monopatina. Pra nuk gjej parking, thotë, që duhet marrë monopatin, sepse ka prakticitetin që këto palosen të gjitha. Po, për çështja e parkimit, çështja e biznesesh, edhe janë rrugët të Tiranës tani që bizneset po falimentojnë për këtë arsye. Domethënë, nëse dikur bëj sherr vetëm për myslimshyrin, tani ka shkuar gjithë zogu i zi, rruga e Durrësit, rruga e Kavajës, domethënë janë rrugët kryesore të Tiranës ku është bërë biznes, dhe nuk bëhet fjalë për treg, po bëhet biznes nëpër dyqane, nëpër aktivitete ndryshme dhe tani njerëzit i kanë bregtisur sepse domethënë është një gjë e pamenduar. Megjithatë nuk është ky rasti për ta diskutuar. Red, falenderoj shumë. Faleminderit juve.